clear chopper in the head. See, she's not doing chopper, she's clear chopper. Ela está. Só não gostou e aí chopper. Só uma história e o chopper. Mal estim tanga as kush no gudan me e celu me nem shmu dhe me prek. Ama oi chopper. Ama oi chopper. Besimtari ash ma madhështor. Ama besimtari është se ma më dështor se ti të Allah. Nga se qabeja e ma dështor është, ama është objekt. E ne kush jemi? Allah me jetë edhe në vlere, po njerit që e vlere. Je ka dhe në vlerën Allahu Gjellë Gjellarit edhe i ka detyru me lekt me i bo seqde respekt. Jo seqde adhurimi, kalonia, seqde respekt.